Lufta kundër kanabisit ka mobilizuar të gjithë anëtarët e kabinetit qeveritar, por sipas ministrit të drejtësisë Ylli Manjani, duhet më shumë reagim në këtë drejtim. Në një intervistë dhënë për Vision Plus, ai thekson se fenomeni është tepër shqetësues dhe perceptimi i publikut po ashtu. Nuk di të ketë anëtarët e kabinetit të qeverisë sotme që të jetë pro këtij fenomeni. Përkundrazi, ka një rreshtim kundër këtij fenomeni, çështja është sa i fort dhe sa efektiv. Ku ka gjithmonë mënyrë hapësirë për bashkëpunim, ka nevojë për ide, ka nevojë për më shumë informacion, ka nevojë për më shumë reagim, kudo në mjedise publike, diskutohet për këtë fenomen. Që do të thotë që është një fenomen që perceptohet si shqetësus. Lidhur me kërkesën e presidentit Republikës Bujar Nishani për të mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare për shkak të situatës së kultivimit të drogës, Manjani shpreh se deri tani nuk ka asnjë konfirmim zyrtar. Nuk preferoj të shprehem paraprakisht pa u njohur me agjendën e mbledhjes, pa u njohur me temën që do duhet të diskutohet aty për këtë për kanabisin apo për jo kanabisin, nuk e di, ka një informacion mediatik pa zë zyrtare. Shqipëria sipas ministrit ka bërë reformën më të mirë në sistemin e drejtësisë, e cila duhet të fillojë të zbatohet sa më shpejt. E pikërisht tek miratimi i saj me konsensus e ka burimin optimizmi i ministrit Manjani për marrjen e një rekomandimi pozitiv lidhur me çeljen e negociatave. Unë pres të ndodhi vlerësime pozitive, sepse mund t'ju them që në Bruxelles ka zyrtar të niveleve jo të ulta, të cilët në muat pak të nga kanë thënë që sikur vendet të tjera antare ose kandidatët kishin bërë gjysmën e kësaj që ka bërë Shqipëria, do ishin automatikisht antare të Bashkimit Evropian. Kështu që ne kemi të drejtë të pretendojmë dhe të marrim, dhe jam i bindur që do ta marrim vendimin pozitiv të Komisionit Evropian për të çelë negociatat. Ndërsa kohët e fundit po flitet gjithnjë më shumë për alianca parazgjedhore, Ylli Manjani, si një nga eksponentët e rëndësishëm televizjes socialiste për integrim, deklaron se qëndrimi do të jetë më i qartë pas zgjedhjes së kryetarit. Duke filluar nga dita e diel, për shkak të procesit të brendshëm që kemi në zgjedhje dhe deri në çdo vendim tjetër që do marrin forumet e partisë në mënyrë proporcionale dhe sipas nevojës që ka vendi.